Unë qështu jam rrit. Qysh bre, a bukën me krype me biberito e hungra? Po ne, s'të në presën e, e së zbata. Je shku, ke ble pandollat qkyn. Të ka bo të gjari budall. Mi disa burri me do trukën. Heq mirë nuk bone që i heke ata kungja. Me dërë tonë apet kemi nu bashkë aty ku jenë konë. Qëre baba Gips, na, unë e kom bo këto cool, edhe na jena bo kështu meqe meqe, a po pëlqen? Po do me na dalë punë. Drejtor, nuk del punë nëse rrin të këtonë. Këtina pej vakti së duhet m'ja do drunin, heq. E jo marrë në këtë derexhe që ardhë. Shë ka bo bëshen të full, këta se s'jem të i kuptu, e pse i kam ftyrat, qishtë? Po i vallohe bo drejtën me ta thonë kurqysh. Aja nona e nusës një fistan të kuq, trupi ju vizatoj kënë to krejt. Ti a shkove te miku, a shkove me këqyrë mikateshën që ka vish? Sot do konë Valdeti, vlloi yt, edhe ka hjek hujt e gardit edhe mi ka gju para komve. A mos e ke qërtu nej sena, ka bo nej problem që të kenë sjell ata kështu me juve? Po, ky i ka bo diçka. Po që ka pas me i bo ky që edhe teshat ja pa lejke? Te në sabah ki afat mi kthy te drejtorit ku jenë konë. Nuk e kthen ki punë me mua, more vesh! Eh, po du me shkru te Beka, me puq Bekën. Ku e Beka? Allah hile shaz, qysh po thu me puq Bekën, që mu ymri më ka shkue, të mu mas bishtit tyne, jom rrit me sy në bisht Bekës, e ti po thu me puq. Vlla njeri, këtë gjefërt më ke idhnu sot. Po pse e be grue, çka u bu? Ti nashta që aty të e këqyrë, ata janë idhnu e s'të kanë prit qysh dohet. Se këqyra unë për diçka ato. Oj Valbon! Çka drejt që ki që po bërtet si trend? Dil poshtë, hec poshtë me njerë.